Okej. Atër ja kena marrë dy krah. Edhe një kom na duhet, edhe kryt. Okej, edhe dy sende. Amo që tonë si jam të ditë që se e upi lojën, a unë qetë prej fillimit se te nishi shipe, që se ke vdik e ke pas që to saved, do me thonë trupin. Oh my God, sa i frikë shumë. Shqipet e mija e urrej motrën teme. Je për një me. Po këto këtu. Shifja çfarë sy ko, çfarë buz, çfarë sy të zi. Matilda. Dyshi. Ma keni lyp shqipe që të loj, kish arë shumë shpejt prej asoj nishit kur ka dol. Shikoni komentet. Shumica ato më kërku mu ta ulan loje Matildën 2 se ka dol. Loja me këtë motrën. Ku motra shqipe. O, që mërë tash e posh këto. U, ropt. Oh my God, e thot mi ka shti. Pasha zotin dej tash kishtë full, se ku vrej qa pas, ka që të mropa. Okej, a, që shkesh të thonë shqipe, më keni thonë që me lujt, se kja motra eme ka bon diçka aksidentalisht për një ritual, edhe pastaj s'më po mundet me ikë prej asoj seireve. Se qështu kur të merresh me seire, pastaj se çka të ndodh. Ta bojna normal. A, më shpak, pse po na qëtë pi qitu? A, Matilda po më thot, hej, a je qu pi gjumit? Matilda? A pi qitu po vazhdon? Fol me Matildën. O me këto do të me fol me ta. Shifja pijamat me Hello Kitty. Çka je tu më këshyrë mu qashtu? A je mirë? A s'duhet mu konë? Çka je tu thonë? Çka të ka ndodhë ty moj motër? Çka më ka ndodhë mu? Çka më ka ndodhë mu? Çka të ka ndodhë ty? Kështë be femna çka janë bërë nonën be. Kështë be. Rituali, rituali. Demoni, dreqi. Shejtan llëku. Ti je zhdukoj Matild. Cili ritual mër? Shoku yt i ri, a po të kujtohet atë lojën që e kena lujt atëherë? Për çka je tu fol mër? Po më thot, a pet je qu jerë ma? Mami më ka tregu për ty që ti po u qojshe herëm shpesh. Jo, jo, se më kon jerëm. E qysh po mundesh pro me i shpjegu që to drita që e ndez natën vet pro? A e din shka? Që u shko flemër, fmi. Edhe unë jam për gjumësha. Natën e mirë. Matilda, prit! Oj, Matild! Vetëm pak, kjo në Matilda motra eme një mes, s'ko ka të di çka ka ndodhë. Baba po thot, ej, dëgjoni të gjithë. Kryne ka fjallin. Sepse jena të shku mas një ore. Nona po thot, ku jena të shku? Te kabina. Te që e kabina atje në mala? Po. Prej kure po s'ke bon të qëtë plan? Prej tashit. Hë? Qa të gjeti bab ty me bon këtë plan? Sen bre, veç thash si se na kon pi moti atje. Edhe pas gjitha sa çfarë na ka ndodhur kohëve të fundit, besoj që është mirë me marr një ditë na larg kësaj shtëpisë mu qetësu pak atje. Okej, mirë po thot nona. Jena me shfrytzu të në ditën atje. Jena me bon një zjarr, me marr një ajër të pastër, edhe mos mu rrok. Okej? Mirë po thot për mu, motra. Mirë, ajde po hojna edhe po nisëm. Valla shumë një bob pozitiv, shqipe. Një që si bob pozitiv duhet me e pas disa oreve. Matilda po thot, atën ditën kena me shfrytzu qëtu na? Po, po thot qashtu ploni o, vajza jeme. Kjo po thot, po kur gjonë s'pos ka këtu në mal? Pse qa menove ti në mal me pas? Hello Kitty, Barbie, me torë kukla këtu, edhe e ki këta pijamat se. U ku marrë azez shumë. Na tërë pro, ja kemi këta Hello Kitty në mal bëj. Bro, ju rreshta njerëz që nuk rrinë me pijama të ditën, kur zgjohen pijamit çashtu rrinë të ditën. Edhe unë jam me pijam. Që ajo është pika, po thot babi, me dhe me që ato që s'ka kur gjon këtu në mal, në duhet pak i në raje, po thot be këtë vajzën tonë, se kja gjithmonë tën rrugën na ka qa. Po ky veni është shumë i bezdisshëm. Po e vetëm një herë pe jepja një shans be vajza jeme, vetëm kqyre pak. Se gjyshi jem na ka pru neve këtu çdo verë. Që disa vjetë unë s'jam konë këtu. Okej, boll nejtëm në kom. Do na me shku me i bë gati gjërat para dorë drekës me hongër. Matilda, nimoj ti nonës tone me pregadit ushqimin. Seriozisht a? Po, seriozisht. Që be nonën sa i mirë jem unë djali, që be kjo vajza sa i keq, që be shipe. A në realitet një role vajzat janë shumë atë mira, djem të lypin ka herë, ma din me i... Amo, edhe vajzat. Edhe ti, ajde me mu po më thot, ku ku mu punën ma të ronda, që gjithmonë djemt e kanë marrë punën ma të rondë. O ba, veç mos më shtim me bor drun në shpinë, mos. Se une? Sepse na duhesh me marrë drun për flak, po. Ajde po ikum. Okej. Ka shumë drun kënej pare. Për çka po të duhen? Qysh be o ku ku nona e me sa vjet më i kam unë që tu Mos më thoj që i kam 7 vjet mos me dit kur gjon Baba pi thët këti kena me kriju një zjarr Ky pi thët për çka po të duhen drunt Mi shtin bëth Për ma vonë, besëm mu se ko me na u dosh drunt, sa drunt? Mushe qa shportën. Krejta? Jo vesh gjysën or... Po. Te dru mi bjen edhe shti një shport. Okej, që kjo është djali jem, po thot. Po normal që jam djali, qysh, edhe çka janë këta dur kështu më sikur Bob? Sa i madh Bobi, para mena po më kujtohet vetja unë kur i kom pas 10 vjet, a që ka që më kona, a qëtu e ku e kom këshyrë bab, bab, o bab, po më rrinë qaj djali. Kuku, ta po më këthen ku. Okej, me shko me marrë, uh, 8 dru. Kuku, bro, pas ka më koni loj scary, për shkak se kjo motra jeme shqipe, apet ka mi hi drejshni në trup. Dhe kjo alo më duket pasi që ka thonë chapteri 2 i bjen që alo shqipe nuk është pastru kjo prej dreshnjeve. Ta drumër i kemi, gjithsej. 2, 4, 6, edhe 2. Ku, ku e? Edhe 2, ku mi marrë, më? Farë mali. Valla be bab. Allah të këftë, unë jam një njeri i malit, e pëlqej malin shqipe neutrale. Amo, kum po shumë filma horror, bro. Që ato tutëm tash. Sa s'kum këshyr filma horror, s'mu kanë duk shqipe frikshëm. Pak më duket kënej s'ka, vesh ka kjo ona. Prit bab. Po mirë be bab, pse unë duhet me shku mi marrë drunt e ti je të nejt aty të këshyrë si... Një mendje shqipe po më thët mu që Në të më këshyrë ma jam motra mu pijamit A jeni to e po? Pu be nona qëfar motra be qysh e kisha re Shumë po më nervozon në bro, shumë e lazdrume U është mërë edhe një drung o bab Po mirë be a Qa më ko koka Të që mjaftu shumë baba Bravo Që ta kanë me na mjaftu për një kohë E tash qka? Tash mujna ma në fund me shiu ditën Që këshyrë se që të ka bo nona dhe motra jote Edhe mos shko shumë larg vendit këtu, okej? Jo, jo, nuk shkoj larg, sa ashtu kështu jam tutut Po me shku tjetër Mos më thoj që du na unë që shport me kapë, se unë jam djali i vogël, a, se kam fuqin si tonën, a bënin? Mu konë shqiptari, shqipe. Kape mër majmun, mër, kape mër majmun, se s'ka me të mytë, mër. Bënoj fort, bënoj fort si kur djali i shokit tem, bënoj fort si kur ai djali i agjështën. Qështu ta bëjnë shqiptarët. Qëtin me zëre bro gjithë krasajnë me dikan tjetër. Bënu si ai djali atina, bënu si djali filonit, bënu si ai... A ke po ai sa i fort është ti kërkush... Me non, qa po vën ti non këtu? Tre buk. Shumë më, mos janë pak tre buk. Shumë më i ka këtu. A kemi dhonë edhe qenve këtu në mal? Bro, një buk na del, po më nej, nejse një për mua më, okej, nejse. Pa kjo që unë të bon se, kjo që unë të bon Hello Kitty-n. Ma në fund. Çka? Nono është tu të lyp ty. Pse? E ka kry piknikin. Po më e ka rregullu, e ka bo gati. A po a? Po. Pi moti e vënu ti be, tu i marrë ata drunt. S'u kanë qaq gjatë, okej. E që po dhe nona tash? Ka harru mi marrë pijet. Po thënë jënë në frigorifer ende. A mund është me i prun pijet? E pse ti s'po shkon mi marrë pijet? Sepse unë jam e nxontë, unë jam pretty girl, unë jam just girly, you know? I'm drama girl. A kuku, që çka je tu bon ti që e nxontë, poshtë familjen? Absolutisht sen s'jem tu bon, po thot. Kuku be sa e las dhe unë be be, lëshëm në be, lëshëm në be t'i arrosë shë plak, lëshëm në... Çka merri pijet? Ke qëllu që je ma e madhe, e unë jem ma i vogël më duket se ti. Se pa qa zotin. Që qysh më këshyrë, që qysh më këshyrë, zy, zy, zy. Sa i vogël e bro, ma i madh shpëredi se une. A një ka një kemi mi, mi qua? Ku mi lon këta? Okej. Te non. Se ti nona jeme veç djalë kishe pas, vajz jo. Qaja vajz, nga që po thëm, qaja vajz. Shumë e ke lazdru non. E pra e ke lazdru. Se atë që kjo ko me na u bo dreq edhe pak. Qysh na u ka bo dreq, ajo loja nish, ja do e thot na ka shnejnë qura. Ma me të vërtet shqipe shumë e frikshme ka qenë, pasha zotin o bro. Në realitet nuk është kjo motër e keqe që bëhet, amo ka lujt një lojë të keqe që i ka inë në trup pa i farë Shejtan Lucky. Pa qa ka këtu? Dhoma gjumit, këtu. Okej. Kena edhe një pije me marrë. Ajde se u bon tash, a çfarë pikniki. Po ku mund është mërë tash një trale, tash me shku në piknik çfarë nxehti, 50 gradë, që pa a pe keni nxehtë edhe ju. Ah, që kjo është një piknik i mirë. Uku. Okej, pi tha ky gjys ditë na u ka dosh për me bo gati qëto. Kjo po thot po se dikush Qa më bëqaj seni? Bile koha është mirë, po thot moti. Ma mirë që tu po thot se sa me ne shpi tërë ditën. Unë ma, ma shumë kisha pas qef në shpi me nejt. Po ti kishe pas qef me ne shpi aty mu ul vetëm shtrat edhe veç me nejt, me këshyr TikToka edhe Snapchata me bë foto. Ti tash pe thu këto. Ja pja be veç një orë be se keni mu knaq pastaj ju në mal të shku me lujt. Po po, unë e non, i pari jam që kom me shku në mal me lujt me qatë dreshin që atje mrapa që i kiti. Aj kom me na njek neve, e na kena me bërtit. Iq mos ta një ti, s'ka shans. Kështu kom thonë edhe unë, po thot. Pastaj je, je zhduk në pyll për disa orë. A ka dhe dinozaura këtu? Ha, shumë që sharoke. Okej, ajde pojna. Dinozaura, jo dinozaura s'ka, po janë dajtë e dinozaurave, dreshnit. Po mu mër? A, shko fol me babën. Po bab, çaj do bë mër ti këtu? A e di. Um, Herën e parë kur unë po thot jam ul me një zjarr qështu, i kum pas vjetët sa ti. Me të vërtet bab? Është pak më i vjetër. Gjyshi jem më ka pru mu këtu çdo verë. Qaj gjyshi që u kom pronari këtij venit i kësoj kabine a? Po. Ai më ka mësu mu shumë gjëra këtu. Se për shembull, çka? Qysh me bo një zjarr, qysh me kriju një zjarr, qysh me e gjetë rrugën në mal, atë në që se humbë. E, për shembull me tregue kur do vjen një stuhi. Shumë e bezdishme be po kish. Pastaj, një ditë, gjyshi m'ka tregu mu diçka që nuk u kon e bezdishme, boring. Çka u kon ajo? Qysh me gjujt, me armë. Me armë të vërtet? Po, me armë të vërtet. Amo mami mu kur s'm len me gjujt? Po as mu nona s'm len, po thot. Për ato gjyshi ka prit deri sa ajo nuk ka qenë aty, no, gruja ti apo gjyshja këti. A ke godit najsen me armë? Jo, as afër s'kam qenë bile. Çdo gjujtje që e kom bo, çdo të shtën, e kom miss. E, po gjithkush diku duhet me fillu. Mirë po, në fund kësoj vere, ku mujt me godit një kanoqe prej gjysë rrugme. Nashta një ditë kom me të mësu edhe ty se qysh me gjujt, ndoshta. Kur bonsh edhe pak ma i moqëm, ma në mosh. Faleminderit bab që po mësën se në katastrofë me bon. Po të pëshurë shanë tabe, ti vetë se me mësu mu qysh me bo pare biznismen, po mësën ti mu bo gangster. Kjo në beshipe qëfar babe, mësën fëmin qysh mu bo gangster, mos anin ajo pse fëmin po thejrën me thika, jo pse po vri... O bab, mësëm qysh me bo pare, qysh me nis biznesit, qysh mi bo milionat. Lej armat e se s'ka sen pi armës, veç senet këqija po shojmë, çdo ditë. Ke nona është e mirë, ke kur gjonë sa të bon njerë. Qe ku qenke? On shkua me fjet. O ko, shpe me fjet. Mi punë s'jam i lodhët. Ashtu thot çdo fëmi që s'jam i lodhët para se ta zë gjumi. Shka i lej dhamët, edhe shka fle. Tash me kuptoj shipe se sa keq o fëmi mu konë, çka të thot nona du të me bon. O bab, une po shkej me fjet nona po më thot, ajt knaqu ti. Mi la dhomët. Unë as këto mërë sun jam të mujt me mrrin, këto që i lën syt këtu s'jam të mujt me mrrin, a qaq i vogël jam a? Që kjo? Shhh, po thot. Çka? Po qëm. Çka? Jashtë. Unë s'jam të një kur gjon. Seriozisht si të një që ato a? Çka moj? Macën. Për mace. Po sen jashtë. Po u valla ka diçka. Jam të dëgju senën e. Është të bo miau, miau, që 5 minuta. Matilda. Po shi është i friksum. Jo, po shihet maca që është e friksum jashtë. O një lej për mamin e të merret me atë maca, s'ke nevojë ti më marrë. Çka në qofë se diçka e ka lëndu macën? Bro, veç pak t'ja që zonën edhe unë edhe pak këto. Mami edhe babi kanë thonë që na nuk duhet jashtë me dalë. Ama ata kanë ra me fjet. Po që ajo, po që, po që ato po thëmë unë, pasi që kanë ra me fjet, nuk bën me dalë na jashtë. Unë e kthej na mas një minuti. Matilda! Dy minuta të premtoj. Mos! Oj Matild! Mos dil më jashtë se po... Shqipe, qëfar njeri lazdrum, 15 minuta ma vonë. Shqipe, qëfar njeri la... U për mu. Dhe me thonë, kanë kalu 15 minuta mo tre, me s'ka orë mrena. E non, unë e... Oh, ku ku për mu, oh, Matilda nuk o motra këtu. Ku është Matilda? është në banjo tu, tu qiral. Ndoshta. Ndoshta? Po. Qërëm sy? Ku është motra jote? Tregoma të vërtetën. Hajde. Okej, mam, po tregoj, ka dol jashtë. Çka? E ka dëgju një macë të bo miau, miau, dhe ka dol jashtë. Ajo që ka bo çka? Pas një momenti. A valla non, ti e ke lazdru. Oh, oh, tash mu kanë me më fajsu. O, bob, Allah ile mos ma hi. Mos ma hi. Mos ma hi se unë e s'kom po sen. Unë i thash asaj pelës, i thash mos dil jashtë, e ma bëjka jo miau, miau. Mo, bab, mo. Okej. Ka ka shku motra jote, në cilën... Në mal, ka mali. O zoti jem, o zot vajza jem. Ej, jena të shku me gjithë motrën tonë, okej? Se nashta nuk është larg këti venit. Ma mirë mos mu kon larg, se o zot sa keq jam. Të gjem se qka po tëm. Ti jetu ne që të në shpi, okej? Por, jo, ti ki me ne në shpi që të brenda. Mos ja hap derën askujt. E çka në qoftë se Matilda kthehet? Pastaj ja hap Matildës derën. Ose neve na hap. Amo mos ja hap ujkut. Askujt tjetër. Edhe baba Dimri me orë s'bën m'ja hap. Okej. Mirë. Hajde na kthena, djali jem kthena së shpejti. O kuku për mu mos më lënë më vetë, që më ju dy veta jeni, unë jam kuku. O kuku e non. Kuku për mu ka me mi diçka më shile mër. Oh, që jem ti po? Hape telefonin. Në të thirë mër. Oh, shenja dreqit. Kuku për mu. Shenja dreqit. Alo. Mordi Algardi Mërti Sera. Hardi Mërti Horror Gamer Sera. No bai. Na haji, arshi arshi Mërti hagi. Nardi, arshi Mërti lor YouTube video upload ya. Na Matilda mëre kurva. Matilda. Hej voglushi vogël. Bab? Baba yt është alo frym të marrë. Tash për tash. Ku o baba jem? Ai ka vrapu shumë shpejt, kur e ka dëgju motrën tonë të qajt. Nona jote e ka njek babën tënë pastaj. Të dy ata kanë mendu që mujnë me shpëtu Matildën. Njerëzit gjithmonë vrapojnë te ata që i dojnë. Për që ata ata janë shumë lehtë mi nxonë. Lutem mos lej rahat. Unë vetëm i kum nxonë ata. Nona jote është të lut. Qysh, po lut ata? Baba yt është të bërtit emrin e motrës tone. Mirë po Matilda, nuk është të mujt me dëgju babin tënë. Edhe së shpejti as ti s'ki me mujt me dëgju. Në këtë, në këtë kohë, në këtë rast, ti s'ki me mujt me m'dalë mu. Du na me shku mi gjetë ata. Duhet me pos diku një flashlight te dhoma e babit. Gjej një flashlight, ku ku... Oh, një letër. Ok, ata shqipe pra, ja u kom përkthy në Shqip, ok, dhe me thonë, mu ka dosh një kohë me përkthy në Shqip, kështu që ta lexojmë. Kujt do që e mbon gjakun tem. Nëse e gjen këtë letër, atëherë ajo ka, ajo është kthyer. Isha mjaft i marrë për ta besuar se mund ta kontrolloj gjën që i përndjek këto pyje. Por në vend të kësaj e solla ato në gjakun tonë. Më mori djalin tim dhe unë kam jetuar me atë mëkat çdo ditë që nga atëherë. Për vite me radhë kërkova një mënyrë për ta shpëtuar. Gjeta vetëm një të vërtetë. Kur shpirti merr një familje, le një fëmijë pas. Pastaj shfaqet një kukull, e thyer në copa dhe e shpërndarë nëpër pyll, asnjë sy i zakonshëm nuk mund t'i shohë copat. Vetëm fëmija që i lihet pas mund t'i gjejë. Dhe me thonë une, Kërkova derisa duart m'u mbuluan me gjak, por nuk gjeta asgjë. Mund ta dëgjoja djalin tim duke qarë nga pemët, por nuk mund ta shihja çfarë kishte për të gjetur. Nuk isha unë i zgjedhuri. Nëse, nëse i sheh copat, atëherë ajo të ka zgjedhur ty. Gjeje, ktheji në shtëpi. Ve, vendose kukullën mbi këtë shtrat aty ku mallkimi filloi. Kur kukulla të jetë e plotë shpirti duhet të lëshojë ato që ka marrë. Vetëm atëherë mund të thyhet mallkimi, a vetëm atëherë mund të lirohet djali im. Jo, jo, jo! Kjo është e njëjtë! Kukulla e njëjtë! Pjesët, shtrati! Kjo ka ndodhë edhe ma herët te shtëpia jonë, kur Matildën e ka marrë ky. Unë i kom vendos pjesët e kukullës. Ama apet është kthy dreqi. Dhe me thonë koka e vërtet kjo, nuk ka konë e undëra, babi, mami, motra. Ata alo mujnë mu kthy mbrapa, vetëm që unë vetëm sa t'i gjaj pjesët. Kjo do me thonë që unë muj mi gjetë pjesët, edhe muj me, me, me rregullu këto, duhna mi gjetë pjesët. Po edhe duhna mi vendos, po, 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 edhe duhna me të, po, do, ja kemi pritë, po, po. A, e, ku, ku, duhna mi gjetë pjesët e, mirë. Kamër mirë. Çka më mirë Ku duna me gjetë pjesët e E trupit Edhe me i vendos tha te Tu Te shtrati Që qëtu Aj kuku për mu Edhe më duket bateria Kuku Okej Vetëm mbylli syt Merr frym. Sepse ka punu ma herët. Se që ajo kukull e ka kthy Matildën, kështu që mundet mi kthy edhe ata. Vetëm duna me i po pjesët se ku janë, kom i gjithë. Mam, bab, Matilda, daj, postier, daja, tezja, olla. Ah. O, jem të po, pa shallojnë, që, që, që. Ah, familjen! No! Oh my God! Oh, që që s'ka? Oh, oh my God! O zot, o kem të po diçka që ati amo, bro. Qy, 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 qy. Qy ku? Ej! Ah! Që se Matilda që ty, fshehu në klozet edhe mbi. A Matilda ko ka drejq? Qysh be bro Matilda dreqi? Bro, unë ku menu se. Okej. Oh, që, që, që? Okej. Okej. E kena marrë shqipe. Ah, që? O të ardh! Ah! I mërë në mërsa po takoj, no. Oh my God, bro. E ke gjithë krajnë e djath të Matildës. Që mërë drita që shi ka nalë? Alla mërë drita nëse po takoj nonën se terë, or mut. Ma më bën më pis majmun. Par mali. Oh. Oh, pasha zotin inka brenda. Pasha llojn është tu i brenda shpis. Oh my God, vesh pak. Po hin brenda shpis edhe penol dritën. Okej, sa pjesë më kena mi marrë, vesh pak. E, krohi djath, krohi majt. Koma djath, koma majt. Kryt edhe barki. 6, jo, 2, 4, 5, 6 sene më duket. Dhe me thot 2 kena marrë edhe 4 pjesë. Oh my God, bro, sa me emocione jam tu e lujt. E thot të të mi shti. I, bile, ah, oh my God, bro, sa me emocione, po më duke se është të më njek. Okej. Arsyeja shqipe sa herë po i vendosi këta po i brenda këtu është se më duket kur po i vendosi pjesët këtu trupit po më duket që po vjen ai brenda me këshyr. Okej, do me thonë i kena barki apo po dora. Jo, dorën e po sta marrë, so në menova kom. Do me thonë një kom, një dorë edhe kryt. Do me thonë 1 2 3, edhe 3 sende, a? A më më duket. A, o të ardh! Ah! Ah, la, la! Ah, la, la! Oh my God! Oh, rob, qysh hec ka, si meri mong. E pse pinol dritat be nonën? Kalle mër dritat, bro, broja po kursen pare. Qy, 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 broja po kursen pare. O, bash qanej ku, ka o bro, pjesa tjetër. No, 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 no. Veç pak. M'duket në flak nuk nuk mundet a? Oh my God, okay. Ikum, ikum, ikum. Ikum, ikum. Shpejt, shpejt. Shpejt, shpejt, shpejt. Shpejt. Okej. Atëherë ja kena marr dy krah. Edhe një kom na duhet, edhe kryt. Okej, edhe dy sende. Amo qëton si jam të ditë që se hupi lojën, a unë qetë prej fillimit se te nishi shipe, që se ke vdik e ke pas qëto saved, dhe me thonë trupin. Oh my God, sa i frikshëm. Ah! O Matilda në o kur pe menoj që është motra jem, o ta pshu rregojën. Ec të knina, ec. Kur pe mendoj që është motra jem, ku ku çat baj më i bi. Ec të kni, ec. Ec të kni. Të të rreshë plaka. A mos sa motra eme vërtet, se është motra eme dreq. Është, oh my God, që shënë të. Qy, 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 qy. Qy, mrena shpis po inë, qy, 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 qy. Mrena shpis po i edhe peno. O bro. E shipe, unë sa po muj me kuptu, më duket nuk e pas ka marak dritën. Okej. U ku sa i frikshëm tash, okej. Do me dhe nuk e pas ka marak dritën, që i bjen tash na. A ke të ardhë? Okej. Oh, sa i bukur. Okej, vetëm edhe një kom. Kjo atje ku është, qy, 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 qy. Oh, më duket nuk pe dhezi shipe iq, nuk pe ndezi dritën ma mirë. Se me ndez dritën ma keq. Kumër pjesa, oh, sa larg. Kumër. Ah! Ah! Bro, e pash si një tunel. O bro, edhe nuk jam të pa shumë. Ma shpejt se s'është. Qolla s'ka i mrena veç. Ma shpejt. Oh my God, që shpo më bën, oh, komët këtë të rënqathi e kam. Oh my God, oh bro, komët këtë të rënqathi e kam, veç pak, oh bro, se komët e të më dhimta. O, që shpo kanë ndrydh komët, oh bro, din këtë rënqathje. Merre po thot trupin edhe gjuje në zjarr. Okej. Do na me gjujt në zjarr. Tërës, meraku, asakawa. Bam. Kallo. Kallo se po ta kojnë unë. Digju. Digju krejt, krejt. Krejt mos las një shejmo. Fundi i chapterit dytë. Faleminderit që e lujte. Bro, unë e mendova, thash, ka dulën këta këtu 100%, këta kanë me menu se është ondër. Okej. Me nësi s'po pres gjebe me dal chapteri tret me kështu ku po vazhdon se qysh po shihet këta që pe bojnë kanë që t'loj Matildën janë to e bo pjesë pjesë që po vazhdoj ka story derisa ta shojmë me e përfundu. E qysh pe vrejni edhe ju nuk uh, është fundi që tu të i dyti. Një lojë shumë e frikshme që ba din Ton kohën kur jam kon tu i marrë qata pjesë të trupit, a din qysh mu komët të bro mu dridhshën, se shumë e frikshme. Kështu që kjo ka qenë like, comment, subscribe, ju dua shumë. Bye bye.